скрапали, надеюсь, се скрапали. У марту ланно то ду, у лидано, ишта на земре, линдор, на земре. E kishte vuajtur në për spitale, derisa u lidh me çunin tim, kishte bërë tre ndërhyrje. Në kohën që mbeti shtatzanën me gocën, po e vuante këtë pjesë. Shkonte shpesh, bënte vizita, bënte kontrole në Tiranë te doktoresha që ishte lidhur me të. Megjithëse të lindi goca, me shumë probleme. Nuk e lindi dot këtu, e morën në urgjencë të shumë në Tiranë. Ati e që një rreziku i madh për jetën e saj. Ja hodhi shpëtoj. Pas ta i ndodhi ajo e qunit. Në një moment që shumë i vështirë për nesa dhe këta ishim me qera se dollën, si qifti i dollën pa lindur fëmije. Në 5 maj 2009, ora 8 mëngjesit, nuk ishte ardhur atë natë në shtëpi. E prisim të vinte gjithë natën, e kemi kërkuar. Në orën 8 të mëngjesit, pastaj u gjen atje, aksident atje të punë. Ajo ka qenë një bombë e madhe për ne, e llogaritshme. Nuse ishte 7 zanë, si ishte me 7 zanë me në quni, ishte 6 vojtë që gjysë. Unë kam qenë 8 vjetë, kur kemi ikur në Gjermani. Mami do kuroj atje se ishte smur me zemrën edhe për ndaj shko. Ajo filloj pës taj aty, i bëm dorhyrjen e parë, se u bëkej që era trumpos, blokua e gjithë, i vun aparatë. Njëra aparate nuk funksionoj, a vun prapë. Kur smurë të mame, i thosha unë ose vlajt atyre njerëzve që punonin aty që të lajmëronin ambulancën, dhe pëstaj vinte ambulanca e mërtë, dhe ne nuk në lenin do të vetëm aty. Aty e vun në gjëndje kome, unë thosha se do shërojt prapë, edhe në qunë shpitë fëmisë mua dhe vlajnë. Ne jetëm 8 ditë më duke të ishë, një javë. Pas 8 dite, kjo kishte reaguar pak, kishte lëvizë që kishtat, e kishte rrjedhur pik lotë këtu, e sytë. Atë mbas dite, pastaj, shpirtë. E mbajmë në të shosi, ishte e bukur e mirë. Ishte e dashur, edhe kujdesesh për neve. Përse të ke nevoja të ata që kur kanë lindë në bargu nënës, ata me qëra kanë jetuar. Për një shtëpi që edhe ata të sistemojnë, të gëzojnë, të rritën ata, se ne jemi moshatarë. Sot jemi nesërës jemi, po inshallah Zotit i lutëm, të pak të nësat i bëjnë 20 vjeqë, që të marit që drejtim vetë. Në shiroj më mamë e shrejnë. Nënave gjyshit kënë jetë mirë, më slodhen më, në me të kena një shpi për vete. Që të shlodhen e veqik ato të dy, se janë tërtërua ato 4 mujë.